Nga informacionet që kam unë, trupin do ta treqin sot ata. Sepse e gjithë loja që t'i ngjeleshe dopje gjashta policisë shqiptare u zbulua. Pra, doli dosja e njeriut që u vra, të më thënë terrorist kriminel, që është marrë me narkotik hashishi, nëzori policia greke pasi e pa që dështovi planja sajtë për të ngecur. Se ti e bendoj që ka pas një plan, cili është plani, sepse jo do të flasim e përgjithësi, plani i saj për të ngecur, për të ngecur çfarë? Greqia prej kaq vitesh, 27 vitesh, ka bërë një propagandë të gënjeshtër dhe të shtrëmur ndaj Shqipërisë, Shqiptarëve dhe Republikës Shqipërisë duke deformuar çdo ngjarje. Ashtu si ngjarja me autobusin në 99-ën, masi vitin në 2000 me autobusin tjetër që ndodhi në Trikalla e tjerë. Edhe këtë herë, Greqia donte, do më thënë, nëse ju kujtojt deklaratet e djeshme ishin me pompoz, me kërcënime, si nga zëdhënësit e qeverisë greke, ashtu nga deputetët, nga partit politike, dashtë majta, dashtë djata. Edhe këtë herë, dhe unë e thash në një televizion në mëngjes që për fatë keq ato e hoqen atë video, në orë 11, live, kur isha që do dali do që ati duroni dhe pak. Sepse edhe unë e lash, edhe gazetarë tje që kam bërë hullumtimit e lam dhe sa dëshkoj kjo, sa dhe Qipra si donë dhe të vim të sotë.